Jo, përshëndet e njerëz, unë jam Arizoni. Edhe shë pan titull sa të ka ditlinjën Adriatike. Sot është dille, po shumë kohë e keqe. Që nga du me bu? Ora është një sahati. Ti kjo është në punë dhe në tre. Unë ka shumë me marë Valionin, kena mu taku me Purinin edhe me Albionin. Ti kjo të kom ble, ja kom marë dy dhurata. Një është kjo piktur. Edhe një... Tënë që e me në vesh një duks. Ku kena me shku të tiki, kena me ja përgadit venin edhe kena me ja bo thjesht një surprise. Prank, s'na shta si bëj, se besoj. Që që shijem edhe pak. Jo, njerët që kërë të Arizoni edhe... Që vë dhe e një? Hatë shijem. Njerët që ka të njën pak ku jena, që ka jena të kina? Jena kërë me Valionin, që tash, që ka të janë nërë. Me mu. Po, du me thonë, dhëratët i pa që i kam gjithë tikit, ja, kena morë tortën, ta që ka të më shfarë tortë. E, ja kena marrë do farë balona, do farë sanë, ta që janë rrugës shpe për tikin. Me kombi është edhe Albioni, edhe një shok tjetër i Joni, që nuk njëhet një YouTube me të sanët, Arve Purini. Edhe, që në shalë vojë. Po, këto rruga, këto kastrati. Këto në mojë, vlavi jemi të rrash. Në lajtë shimë. Po jo, a ti pa dhe që i ka kështu si ta që jemi shkru me. O, Albion Burë, që e ka thu ti? A, jo, ne, s'ti shkru. A, bot? Po, a të rime e kështu. A, kërë dhe që shumë të punë, po të cilë. A, pa të tjurë që e pa më të punë. Po, të pa të pa të pa të punë. Po, a të minun të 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 marrone, jo me rëndi buke. A, qërë? A, të qysh, unë e po ha, ju nëse jam një punë në stop. Du më thonë njës, ja të adratikë. A e kësure të tyre, se qëra. Po, e qëri ka qëri. Qëri pitën. Njerë, se dhe shëta të më thonë, po e pitën, pa këtë më shqiri më thonë. Bas, që ka bojnë me sto burë? Njerës! Se e kem krejt. Krejt nga ka dojtë prishta. Një ka me bira, do të qame, së ka nga prilë asë happy birthday, asë të të vesë. Njerëz, këto happy birthday, apelojmë krejt ashtë ja? Po, po, të jekim që të me ashtë këto si gjenoza. A të që është rrinë këto? Nuk është kanë afryrë, as happy birthday. Po, fryrë, po për shfryrë. Po, dhe për shfryrë, se zdi, Valoni e pojët. Pëse o me? Pëse o zdi, shkëto e kiftim. Po, mësi zgje dhe onë, zdo. Unë e kom zgje dyshë në bodi mirë, ke. Kume e dyshë? Dhe, do më thonë, së në me të këgjë, pos... Kjo njës të orëtën logoja YouTube-ës. Të përqenë një? Qa? A një, a përqenë. Halon, gjumë është! Qullo po! Më shkallë dhe këmë kërë punën, hej. E dhe të është e këtë jakë, ne? A, shprejt. Sot në zëjhet buna. Shumë të orëtja e nëjst. Në e nëjst? Shumë bunë me qenë. Okej. Une bile, bile. E kësha hongër. E kësha hongër. Okej. Edhe qka është? Edhe qka njerës, ko që akome bu. Happy Spray, Sano, jo, Sanon, Fiesta. Happy Spray, Kanon Fiesta. Qaj që olë di, ku me malë. Do më thonë njerës, nuk bëm diçka kështu të madhe me sanë në këtu. Pra është se, mas këtu vit, kam një super rrugullë. Për një onë, në kome orëve njëve. Nuk ka me orë me neve. Së ka me përnu thonë dhe apet. Qështë, unë e ti ke Valoni edhe Purini edhe Gjakova. A dhe në... Shqin Valoni që ka përnë. Hajë, do bojë, jora vë së tash. Për me dalë me kërë. Ну,
Ja bi će se pravno. Kanë dohë një gabim shumë i madhë, kër i pa më qaj gjërimet me tekin, kanë mungu një dy pjesë. Kanë mungu bash pjesë ma interesantë, pjesë të dhërata. Që ato ku ja kumë bë, dy dhërata, që ato gjërime munguaj. Një pjesë shirë që ka në qizu Albionin të hime piktur, pikturin e keni pa, po pjesa me duks. Ku tiki e ka duksin, Aqua Family. Ja kom bo do më thonë dhurat, për nuk o dhurat api me e tik je din. Dhurat api shkrep pi kom faqes. Duksau që kom e dhune vesh, ta që ka dhe tikit Aqua Families. Êshtë dhurat pi faqes për tikin. Ta një fajn dhe shumë. Këm fred është da përpoha në fillim më ku më interesan. Po tash që më bëshu që fajn dhe shumë për juve për dhuratën. Respekt, big love. Kështu që përmdo kështu skena e do më dhonë kanë mungu për mësysh, amo nëse të në po edhe ta më që shdojnë duksat i keni fotografi, qëto fotografi kena bërë në Instagram, përmë bërë një follow, a i zonëve oficial, jo adratik, i keni faqen, shkep.com. Në Instagram, që e ku e keni edhe në Google faqen, ku mund është edhe me kompjuter, edhe me telefon, me hi, me dizajnu si pas qefit tënë. Foto tua personale, me qfar do foto që ti të qenë, ose me shkrimi, ose në qfar forme dush, framalsije dush, ki telefar opcioni, edhe tak smesh me kërkon mi shkru, ama këpën këta për qef tonin e ki. Kështë që njerëz, kërkaj dhe njerë falje për se më do këtë për mësysh, qa më bu? Unë s'kam e në pështu ti mu, edhe ka të ratu apet. E në pashtë të... A është të kërë... Piqa në me është ku komision për me pëshu këta. A është të kërë bën orës që marrë për veti? Yes. A po të përqan për të e? Ne, shumë fort. Ju këtë të e vrash të fort. Një? Të bënë të e vrash, bë. Për da është të kërë atë i e për thamë me? Nësë që hinë atë sarim, të që bëhet asë ndryshë. E që në jo bënë
Oh my god. Së vërës. Ok njës, që thash, jena në kërë. Jena në kërë me jetonin. E kene po të video të tikin do këtë. Edhe jena me valonin. Që të kena marë buken edhe mishin. Tikin me ata tjerët, jenë njës rrugës me kërë tjetër. Po, shumë jena nervës, shumë kena me rejatër ati kena. Atë ati shumë këllom kena me të bu. Zote, bëni që t'ja ton pif. Shumë kena me të bu. Qëto më se fshi. Ose që t'ja ton pif. Qëto më se fshi. Se organizim baba. Up, kështë njerës, që jemi kënë mërina dhe të villa, ishëm të skena. Në fakt, njerës dhune deshta, me ndërprej vetën që atërë kërë kërëtëm ditlinjen, po ti ke tha nuk kom e gjëru vlog. Ta gjërët ti, masë e kënjës, të do shkujtin me gjatë këtë ditës. Hey, birthday boy! Birthday boy! Qa me e ti këtë? Amisa, vetë andenaj. Hey, ti bënë në vazhdo, rogin dhe. E, jo, qëtu e në... Kusishtë, Rogov. Ella, it's my birthday. It's my birthday and what nobody. Ella mam shëlidere, mam shëlidere. Ella smoj me himon mana. It's my birthday. It's my birthday. Sa di jetën. Suçë. Vana sana kena pije çto, po mja nice. Ka bien snow, bor, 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 më kap me dor, dor, dor. Ella Naj, do më thonë sa sa erdhe, edhe për përgatitën. O, Gjaki! O! What's up? Gjako! Ta sa erdhe, do më thonë për përgatitën njerë, po si së mua me sene, edhe... Vy që ju të regonë këma mi ma vonë. Shqie pas pa. Do më dojnë që kjo njerët është agregati. Uo, pas shohaj si në zërë. Uo, pas shohaj si në zërë. Pa, dhe më dojnë. A mojtë për mbrika mirë? Mirë, kam bo ndeja që do, a të pak së snarë në kapë. Jo, bre. Kuwej, true story. A shë? Po, valoj, në të lova pa aksident ashtë. Veç koha kërë, jo, po këmë një kam shi gumë, a shëtë, do i të imbo, a shëtë banë. Jo. Masa ne, në mënaj, se këtu në kapë, ne, që është prejtë u konë. Mas që avë, të në spawn ku gjohë. Po, për që të asë, për që të e thira në juve, në kanë një katarë, që shëtë ne. Edhe njerës, nuk ka me pas shumë skena vlogën, tu se i në adhëmi njerës që në bojnë YouTube. Ska në shemë, da, mirë, tu që... Po, kështë edhe i pjesë aty këtu ku i në unë ti kje, edhe aj faceri po është. Vajdojnë thashtë që një. Edhe një këse. Njerës një këshilë për api, kur shtu një rëgo, kur e shtu me borë dhe pësilë kesh, kur adin anullerën e atë janë, se rëzek i malë. Ose, boni shumë kujdes ku të shkoni. Edhe ne kena jetë një këshilë, dhe kena jetë një këshilë që përmish, edhe jetën, kush e ka njetë me rejtë Adriatikin, kush e ka njetë me... Hajde, hajde, se... Që e ki... Ti kina mlelë, bit! Ata gjuj, ata gjuj! Ha, kur se ka ditë lingën? Okej. Për me gjallë... Ti u të kushoa, të më të më rejta. Vala, jetë më rëgjit. Unë më rëgjit me boli sori, për më lëdhe, për më të në mirë me boli. Po, po. Ku ka sakizmë këtë? Gjilë dhe pe. Ku, të atë nësë kësh? Këtu, dhe dhe sakizmë që e vile që të më të vjellë. Po, më të vjellë e bu si një të si një të përnorë është. Jo njës, nuk kem ka e vjellën, po për kuazojmë. Së nga vjën në prej. Ej, hajtë vëzat o! Ska ka për më vëzat? Se e jëra zhili se ikë ja. Si për para që e. Ko gjave një mirë, ja? A ko drua tje? E po për mur. Njo njo, ej! Kësh? Trap zoni! Je! Shkoj kësh ato për borë, e? Qa shë ajo? Gëjlë. Kësht? Qështë atje? Okej.
Çto çaltë dikon? Oh, më saftë. Çfarë bën? Tik, o çfarë bën? Wow, kanë rrethuar Miko! Wow, vëmë. Po, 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 Mama. Hajde bie se do. Bona me dorë ka vjes. Kap të lush me kombe. Pa ke me nuk po se han. Kap të kanë. Ku me zuj? Po do do. Hajde ani se do. Po do. Po ka do ani. Alo. Alo, do bëna ti ku alo. Bonja, bonja i kontroll. Po se be gjuj na. Po ka telefonin. Telefonin do të gjuj. Ja, ti çfarë do të thonë? Ja. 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 Ti ke vaj. Ja, ska. Ha. Happy birthday. Ma vetë një bol gjithë vet. That's it. Props a prop bit it. Aqua family. Ideja e zonit të punë. Ç'rrain. Kërkoj edhe një herë falje për se më ndodh këtë pranë sysh. Çfarë apo? Sepse shihemi. Edhe në fakt çka përfundimi më më thonë. Se jena tu bugati më njës dhe pjo përshëndet së këtë. Që kë, ke vidja për tikin, tiki, I love you, edhe i qenë, tjera i shala. Që kë ka vidja sotit, nëse një kanal, bënë like and subscribe. Bënë pjesë të dream team, bënë pjesë të ekip, do në rëve falim dhe shumë që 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 që